As, me këta si mundësis ka. Va thash, ne aktualisht që flasim, as i mundësis, se prej këtyre janë largu ka. Kryetari ka bërë një takim në Londër nga shumë emigrantë që kanë dëshirë të investojnë në agroturizëm, në bujtina, gjithashtu që shtarë dhe mercenere multifunksionale që po zbatohen nga projekti britanik, po pa rrugë, nuk zhvillohet. Pra keni shanse, do fitoni bashkinë e Kuksit. Pa tjetër që do fitoni bashkia Kuksit, dhe mi një fitore shumë bince, sepse kemi ide dhe jemi kampion për të vazhduar me Stafet Gjizën dhe Partinë Socialiste, absolutisht. Që është pushtet, zotë Jalit, nuk keni paradis asë ide dhe asë problem. Sa shanse reale ka koalicioni bashkëfitojmë që të fitoj bashkinë e Kuksit? 100%. Përse? Sepse ato njerës që kanë ik jashtë, kanë ik përshka kesh qeverisjes, qytetarët e Kuksit, po presin me zorë ditën kur do të votojnë kandidatin e koalicionit bashkë fitojnë. Sepse ne s'pari aty në njerëzve ju sjellim shpresë. Ne jemi njerëz që dim të qeverisim, nuk jemi si këta që rrugën e kombit që bashkon Shqipëri, Kosovë, këto i vunë trarin dhe kandidati aktual për një mandat dytë, thotë që ka edhe rrugë alternative, pra na tregon rrugën e alternative për ta bën për 8 orë Tiranën. Pra ne ndërtojmë, pra ka ndërtu Partia Demokratike, këto blokojnë dhe Kuksianti din mirë këtë. Se e din mirë se si është heqja e tratje. Kuksi do shkoj përpara. Kuksi do shkoj përpara. E Kuksi ju po përpara. Përpara doni apo do të bëni 100 milionë lekë të deklarohme të investuame dhe impakti zero. Ju falenderoj shumë. Zero. Ju falenderoj. Dhe për të siguri granitin 300 se me datën 15 maj kryetari i bashkisë do të jetë Admir Sinamati. Nuk e di ana jepet mundësia në herën e afirmu granitin, se mu prap do mfirni, por fat keq granitin jo. Ju falenderoj shumë. Ose si opozitar granitin. Ju falenderoj shumë.